do të mundet Kosova të mbaj taksën heqja të cilës është kusht për vazhdimin e dialogut në Bruxelles. Sa janë të pranueshme për Kosovën kërkesat që Federica Mogherini ja bëri delegacionit shtetror? Cilat duhet të jenë kushtet që i vjen Serbisë për të vazhduar dialogun e Bruxellit? Çfarë janë mundësitë që çështjet të diskutohen nga fillimi, siç thon bashkëkryesuesit Fatmir Limaj e Shpend Ahmeti? Pse LDK-ja dhe VV-ja e cilësojnë ekip të pavlerë delegacionin shtetror? A është hequr nga tavolina apo mbetet akoma në të korrigjimi i kufirit si zgjidhje finale me Serbinë? Përgjigjet e këtyre dhe shumë pyetjeve tjera jepen sonte në Klan Kosova. Në Zona B, me fillim nga ora 21, opinionet e tyre i përballin Valon Syla, Faton Abdullahu, Jeta Krasniqi dhe Ismail Tasholli.